E di që më more mua. E kam pasmi. Të thash? Si të kam zemër? Po mirë, jam zemra këtu, sa po rikot si e ti. Shumë bukur, ja këtu. E ke parë që si vjen të po. Ja, ti tregojmi? Po, jo, mos e di se s'bën. Mirë, a t'ja them që e poshtë? Ajo thot që ka ndryshime në zonën e poshtme, unë them jo, se ka parë? Zemër, Ah, po i thoja njerëzve që na ndjekin për zonën poshtë syve që të kanë dëshuar shumë për këtij produkti. As pak s'ka ndryshime zona poshtme, A mund ta fare. vërtetosh? Edhe na thua, a mund na e vërtetosh dhe thuar diçka për këtë produkt që ti ke disa kohë që e përdor? Prej para se me përdor Vivi Better, sytë e mi poshtë janë konkret zi. What? Zi, What? nuk u Çfarë mujt asnjëherë- thot mi? Nuk u mujt asnjëherë me gjetë Ashtu e doja unë. ilaç që mundet me hek zitë e syve. Po, Fal ti produkti shumë fort, mu mu ka hek, jo mu po edhe shokëve të mi, kom pas shokë që kanë pas injekcione, ja u ka hek edhe atyne, kështu që ju sugjeroj krejtve kush e ka synin zi poshtë, përdorni këtë produkt edhe nuk keni me u dëshpëru. Dhe rrini larg bjondinës. Kontaktoni tel ti shpjegim bën ose grum. Dhe rrini larg bjondinës. Zimblaka mi, ja dash kartën e bankës unë Sholinës, pa kush parasysh, ë? Nda kartën tënde të bankës, by the way, po për këtë do flasim pak më vonë, okay? Okej. Në Bye, rregull. love Por di you. se jam i pafajshëm. Thank you for Bye, Suzette. bye, Ha. bye, I love you. Bye, I love you zemër. Love you too. Pra, E ke parasysh? e dëgjuat me veshët tuaj që ky është produkti.